djalë që po mban një libër balon. Edhe ai ka thënë që ka të drejtë arsimohet. Kam dashur të shpjegoj që të gjithë kanë të drejta, nuk mund të ndalojnë askujt të drejtat dhe të gjithë jemi të ndryshëm, por të barabartë. Kjo piktur ka dashur diku të dy ditë për të bërë dhe më pëlqen shumë sepse flet për të drejtat e fëmijëve. Unë kam bërë pikë të pikturë që janë disa fëmijë që janë zëndorë përdore dhe janë nga të gjithë shtetet. Edhe shtetet janë bashkuar bashk. Mesazhi është që të gjithë fëmijët duhet të rinë bashk. Pjesëmarrja dhe prezenca e prindërve dhe tona ishte pikërisht për të mbështetur këto të drejta, por jo vetëm për të mbështetur të drejta, por dhe për të ndërgjegjësuar fëmijët për të drejtat e tyre. Pasi ata nesër janë e ardhmja e shoqërisë dhe kjo është më e rëndësishmja. Qëllimi kryesor ky është që ne të nesër pas nesër të kemi një brez sa më të konsoliduar për të përballuar sfidat e shoqërisë. Ky aktivitet është një aktivitet që ia vlen jashtëzakonisht për mua, duke zbuluar talente të reja, duke nxjerr aftësitë, duke e bërë shpirtin më të bukur. Janë paraqitur 30 punime nga 30 artistë të vegjël që nesër pas nesër mund të kenë ekspozitat e tyre personale, ku ata kanë tequar mesazhet e tyre se si ata shohin çështjen e mbrojtjes të drejtave të fëmijëve dhe të rinjve, ashtu siç kundër edhe ekspozita e sotme titullohet Mbrojtja e drejtave të fëmijëve dhe e të rinjve. Unë kam dashur të jap këtë mesazh sepse fëmijët duhet të jenë të gjithë të lirë, mos kenë punë, të jenë të lirë nga vetja. Unë kam pikturuar një las me disa tullumbace të cilat përfaqësojnë të drejtat e fëmijëve. Lapsi janë të gjithë fëmijë, ndërsa tullumbacet janë të drejtat e tyre dhe ato i mbajnë në fëmijët. Prandaj i kam vizatuar në këtë mënyrë. Ishte pak e vështirë sepse ka shumë mënyra për ta shprehur të drejtat e fëmijëve, por unë e shpreha në këtë mënyrë.